Faktikisht, ftesat në këtë rast e shkanë shku nivelin, sepse ditë takimi ka qenë... Po niveli kryeministave, Zoti Kurti dhe, nuk shkoj. Në këtë rast, qeveria Kosovës dhe dy qeverit dhe dy protokollet, pasi këto merren me organizimin e takimeve, duhet dhe është detyrë e tyre shtetërore, zyrtare dhe diplomatike që të gjendet forma për të qenë pjesëmarrës dikush në atë takim. Dhe kjo forum shkon duke diskutuar në gjerësi, duke shtruar të gjitha format që duhet të ketë pjesëmarrje. Pjesëmarrja shkon në këtë rast, me siç e thak, e theksum pak më lart, nga ana e zëvendës kryeministrave. Dhe unë e shoh që ka pasur një aty një ngecje, ose ka pasur një mosdëshirë nga protokolli i shtetit atje, që karrika e zëvendës kryeministit mos e zëvendësohet me dikë tjetër, dhe pastaj deklarimet publike në deklarime publike kur nuk thotë vërteta. Edhe fshihet diçka pas këtyre deklarimeve publike. Sa i bën kjo që sepse nuk thotë gjithçka e saktë dhe në takime edhe informale nuk thonë gjëra të gjitha nuk thonë. Publiku nuk dëgjon kur të vërtetën. Dëgjon një pjesë e vërtetës e tjetra mbetet e padëgjueshme për shumë kohë. Dhe, por në këtë rast duket që ka pasur mosmarrveshje mes të dy kabineteve. Pra, kur po thoni mos marrveshje bie që është refuzuar pjesëmarrja e Zotit Beslimit në Tiranë. Po në gjuhën e protokollit komunikohet kjo form, kur insistohet të zëvendësohet një person me diket tjetër ose ngjashmëri, ato faktikisht kur të dy palët nuk publikojnë qëndrime, duket e ka pas një ngecje të thellë. Edhe ngecja është që, domethënë, ka ardhur deri... Që ngecje, Zotë Avdija ja po shihet. Jo. Ma është kryuar... Ngecja, po thëmë në aspektin që ka ajo mos pjesëmarrja është me nuanca më negative se sa një kuptohet në realisht. A ka refuzuar Zotë Beslimi që të shkoj, apo thjesht nuk e kanë lejuar që të shkoj? Jo, Zotë Beslimi nuk mund të shkoj pa usiguruar formati sakt dhe vendi, koha dhe pa kanë pjesë agjendës. Sepse kur përpilot agjendën finali një takimi, përcaktohet vendi, koha, kodi, karrika dhe të gjitha janë përcaktohet me sakt, dhe në qofë se nuk hynë në këtë listën, në këtë pjesën finalit agjendës e takimit,